Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Artisti i njohur Fitim Domi për publikun e njohur si Mixha Ram edhe më tej mbetet i fiksuar në memorien e publikut. Edhe pse nuk është më mes nesh, ai ka lënë gjatë batutat, satirën dhe një logjikë ndryshe të bërit humor. I ndjerë një kohë të gjatë ka punuar si redaktor përgjegjës të programit humoristik në Ish Radio Prishtinë, ndërkaq për vite me radhë ka jetuar në SBA. Fitim Domi kujtohet më së shpeshti nga bija e tij, Besa, e cila në faqen e saj në Facebook ka publikuar një foto nga koha e fëmijërisë, ku shihet e veshur si karakteri i teatrit. Fotona ka shoqëruar me shprehjen e famshme, një dreq i madh ka hik këtu. Thank you.